Sarajevo ka përjetuar tragjedinë më të madhe të njerëzimit pas luftës së dytë botërore. Këtu janë vrarë mijëra civil, kryesisht gra e fëmijë, në mesin e tyre edhe shumë shqiptarë, sidomos fëmijë. Me gjithë luftën barbare që ka përjetuar qyteti i Sarajevës, qyteti i Lotit dhe i Gjakut, asnjëherë këtu nuk ka vdekur arti dhe kultura. Gjithmonë ka jetuar teatri dhe filmi. Mu për këtë ne kemi ardhur sot që të përcjellim xhirimin e një filmi i cili ka të bëjë me terrorizmin, që është tema më aktuale e kohëve të fundit në gjithë globin tokësor. Në këtë film është duke luajtur edhe një aktor shqiptar, Ilir Tafa. Ilir Tafa është aktor i njohur në këtë vend, por edhe në vende tjera të rajonit. Ai ka fituar rolin kryesor në një film ndërkombëtar ku luan krahas aktores e njohur, e cila ka luajtur në filmin e Angelina Jolie-t Mjalt dhe Gjak. Po sot ka fillu xhirimi i filmit Terroristi, që është një prodhim i produksionit edhe bosnjak dhe hungarez. Jam bashkë i lumtur që më kanë ofruar rolin kryesor, në momentin që kam lexuar skenarin, më njëherë kam pranuar që të interpretoj këtë rol. Do të luaj për krah, po mendoj një aktor shumë të mirë, që është shumë e pëlqyer dhe shumë e mirë në Sarajevë, Vanessa Gulagja. Që ka luajtur në filmin e Angelina Jolie. Po, ka qenë pjesë edhe aty projektit, po edhe ekipi teknik i cili ka xhiru, po më dojnë edhe filmat, projekte shumë të mëdha, si të Danis Tanovici, në basa ne, që ka fitu Oscar, po edhe këtë projektin e fundit të Berlinojën, që fitoj. Një të ekip gati është e xhirimit, por kemi të bëjmë një ekip shumë profesionale. Regjisorja Amra Mehec, ka pas po më dojnë një audicion i kast, nga dhe në mesin e shumë aktorëve, ka mujtë të bëjë përzgjedhë ndështë edhe tjetër, më ka përzgjedhë mua, e falenderoj për besimin që më ka dhonë, por jam i bindun, më falë për mungesë të modestis, por edhe nuk do të zhgënjej, pasi që komplet prolla, komplet filmi, për cilët për mesrorit kërësor për mesmeja. Është për të abitur pozitivisht interesimi kaq i madh i mediave vetëm për fillimin e një filmi i cili do të quhet Terroristi. Kjo flet se Sarajeva, përpos që është qyteti i Lotit, Gjakut dhe Sakrificës, ky është vendi i artit, kulturës dhe civilizimit njerëzor.